Gjatë muajit të shenjtë Ramazanit, besimtarët agjërojnë për 30 ditë, luten, reflektojnë si dhe bëjnë pamirësi të shumta në forma nga më të ndryshmet. Për fëmijët, Ramazani është një mundësi e mirë për të mësuar më shumë rreth besimit të tyre dhe për ta filluar agjërimin dal nga dal. Kjo pasi agjërimi bëhet obligim për ta vetëm pasi të kenë mbushur moshën e pjekurisë, thot për News 24 Rudina Çinari. Çinari shprehet se fëmijët mund të agjërojnë, por kjo bëhet në mënyrë të përshkallëzuar. Në vitin e parë ata mund të agjërojnë deri në 2 orë në ditë para iftarit, pa ndjer lodhje apo ndonjë shqetësim. Agjërimi nuk është obligim për fëmijët, por patjetër që ata duhet ta ndjejnë atmosferën e Ramazanit. Me fëmijët e vegjël, ndoshta për të rritur atyre disiplinën edhe për të inkurajuar ata që ata mund ta bëjnë një punë, mund t'ju rekomandoj që ta agjërojnë 2 orë në ditë. Për shembull, 2 orë para iftarit, dhe ata të presin të tregojnë durim derisa të vijë ora e iftarit. Pastaj me kalimin e viteve, kjo mund zgjatet në 4 orë, në 5 orë, në 6 orë derisa ata arrin moshën e pubertetit, të cilët ata provojnë edhe veten, duke sfiduar më sakt veten me urinë, edhe arrin që të mbajnë edhe një ditë të tërë të plot. Gjatë Ramazanit, prindrit u mësojnë fëmijëve veçoritë e këtij muaji për t'i nxitur dhe mësuar me detyrimet fetare, që kur të rriten, kjo të jetë kthyer në një pjesë të jetës së tyre. Kujdesen gjithashtu të krijojnë atmosferën e duhur për të vegjlit. Shumë familje muslimane para përgatisin fëmijë duke zbukuruar shtëpinë, duke vënë atyre detyra të vogla gjatë Ramazanit, që ata të mësojnë pjesë nga Kurani. Por çfarë duhet të kenë kujdes prindrit në raport me fëmijët gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit? Pavarësisht se familja duhet që gjatë gjithë vitit të përkushtohet për të mësuar fëmijës vlerat morale dhe fetare, në muajin e Ramazanit kjo bëhet edhe më e madhe. Përvetësimi këtyre vlerave reflektohet në muajin e Ramazanit. Shumë prindër organizojnë iftare, marrin njerëz, ftojnë njerëz në shtëpi dhe kohën përpara iftarit e shfrytëzojnë për të bërë ndonjë lutje. Shumë të tjerë i marrin fëmijët me vete në xhami, sepse në Islam është edhe inkurajuar muslimanët të jetë, të socializohen, të jenë në bashkësi. Pra atë që neve bëjmë në bashkësi kemi më shumë shpërblime sesa kur e bëjmë vetëm në shtëpi. Çinari ndar një mesazh për të gjithë prindrit besimtar. Le të mbjellim farat e besimit që tani në vegjëli, që të shikojmë frytet e këtij besimi në sjelljet e tyre kur ata të rriten.